Në zbatim të nenit 6.3 dhe 6.5.2 të regulore shkullonit, Byroja e Kuvendit me kërkesë sekretarit të Kuvendit në mbledhjen e saj datës 20.12.2018 vendosi 1. Të marrë masën disiplinore për jashtim nga pjesëmarrja në komision e seancës plenare 10 ditë për deputetin Endri Hasa. Kjo masë fillon efektin e saj sot në datën 20.12.18. 2. Ngarkohen shërbimet e sigurisë së kuvendit dhe sekretari i përgjithshëm i kuvendit për zbatimin e këtij vendimi. Ky vendim hyn në fuqi më një herë. Zoti Hasa, patjetër do të japim procedurë. Lëro sallën. Lëro sallën. Lëro sallën, zoti kryetari, grupi nxirë deputetin përgjithshëm. Do të jap fjalën më një herë sa deputeti Hasa të liroj sallën e zbatim të vendimit të byros së partisë. Të byros së kuvendit. Duart rokitje për Hasa, liro sallën. Liro sallën. Zoti kryetari grupit kontribo për të zbatuar vendimin për të liruar salën dhe për të mos ambajtur peng deputeti i grupit tënd parlamentar Hasa. Procedura do të vazhdoj, ju lutem, procedura do të vazhdoj kur deputetit liroj salën. Peng seancën nuk mund të mbaj një deputet, peng seancën nuk mund të mbaj asnjë grup parlamentar. Absolutisht si pas regulores. Kryetari grupit kontriboj që deputetit liroj salën. Qoftë për këtë fjalë, qoftë për këtë fjalë sipas rregullores, përjashtoi ju në seancë. Ja pra. Me sa duket s'keni ardhur sot, s'keni ardhur për debatuar sot, keni ardhur ndëpritet seanca.